Tradhëtar di kemi mes nesh, janë njerëzit e gjakut dhe racës tonë. Historikisht kështu ka ndodhur. Kjo sëmundje shekullore vazhdon me të njëjtat të ritme dhe dëmet pariparueshme, edhe në ditët e sotshme. Grupe njerëzish të organizuar në shoqata ose organizata të pavarura, të nisur nga qëllime antishqiptare, arrinë deri atje sa të kërkojnë rehabilitimin e figurave të vulosura përjetësisht me dëmkën e tradhëtisë. Si që është rasti i ngritjes së bustit të antishqiptarit Thimio Loli në jug të vendit. Mësojmë se një shoqatë thuajse anonime ka kohë që po punon për ngritje në qendër të Himarës të bustit ish majorit grek me origjinë shqiptare, Spiro Spiromilo, protagonist në ngjarjet e viteve 1912-1914 për shpalljen e autonomisë së Himarës dhe më vonë bashkimin e saj vullnetar me Greqinë. Por si është historia e këtij pinjolli himariot që tradhtoi Shqipërinë dhe luftoi me armë me pemë për bashkimin e Himarës me Greqinë? Po dëgjoni me vëmendje dhe mësoni të vërtetat e hidhura. Spiro Spiromilo ja u lind në Himar më 1864, por rrit dhe u arsimua në Greqi. Si majori forcave ushtarake, u dalluan veprimet e tij për helenizimin e krahinës së Kosturit në kryet qetave nacionaliste greke. Në tetor të vitit 1912, përgatitet zbarkoi në Himar me mercenar himariot, banues në Greqi, edhe 200 vullnetar të tjerë nga ishulli i Kretës. Në dispozicion ti, krerët grek vunanien luftarake Akelos, nga e cila vulletarës zbarkuan më 18 nëntorë në Spile, edhe jet dit para se Shqipëria të shpalte më vetësin. Këtë zbarkim të mështetur nga qeveria greke, a i do të përpikja i tashiste si një revolt të popullit himariot për pavarësi. A vetë populli himariot do të thoshte për këtë veprim të Spiromilos, o himare të skris. Si u qeshe këtë radhë, mojti nëme e trimëris në zdo pun dhe lepar, të gënyën morajit, priftërinit me dhaskal, u qeshe si qilimi, të prishen me propagandë. Shpejt himarioti Spiromilo, tashmë në uniformën e oficerit grek, me shenjat e majorit në uniformë, pushtoj himarën, kudhësin, kjeparon, dërmiun, pilurit, vunojnë dhe palasën. Nuk është pali me njëherë himarën tokë greke, por përdori një nga të dredhit, që po përdorin sot edhe pasardësit e ti. Shpalli pavarësinë e krahinës Himarës dhe ngriti flamurin himariot, me ngjyrën e ati grek dhe shtatyën mes, që simbolizonin shtatë fshatrat e bregdetit Himarës. Ja si e përshkruan populli himariot këtë veprim në një këngë të vitit 1914, ngritur nga patrioti Bunjotas Nase Beni. Qëtu desh flamuri rospisë, kur e di që të bën varë, mohon gjak në kombësis, të humbemri shqiptar. Me këtë veprima i kundrështoj haptaz i shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, duke konsideruar fillimisht Himarën krahin as greke dhe as shqiptare, thjesht krahin të pavarur me flamurin e vetë. A i kundrështoj qëndrimin e fuqive të mëdha në konferencë të ambasadorëve në Londër, për kufirin jugor, duke mbështetur pretendimet greke. Jo vetëm për Himarën, por edhe Gjirokastrën, Korçën e Përmetin. Dhe veprimtaria e tij me armë u shoqërua me shkrimet shumëta nacionaliste në gazetën Akropolis, ku kundërshtoheshin fuqitë më dha lidhur me caktimin e kufive të shtetit sa po formuar shqiptar. Spiromilo vullosi qëndrimin e tij si tradhëtar i Shqipërisë më 24 shkurt 1914. Ai vetëquajtur ndërkohë prisi Himarës, shpalli autonominë e Himarës në kryesinë e tij. Tashmë flamuri i ngritur do të ishte ai grek me një shqiponj me dy krerë në mes. Mediat greke të kohës i thurën lavde kësaj lëvizjeje dhe vetë Spiromilo në cilësuan si shqiponja e Himarës. Por këti veprimi do t'i dilte shpejt kalaj, si çdo vepre tjetër që tradhëtarët kryejnë ndaj atdhell. Po atë vit në korrik ai shpalli bashkimin e Himarës me Greqinë. Veprim që u shoqërua me zvendësimin e flamurit himariot me atë të shtetit grek. Edhe ky veprim u trumbetua nga ai vetë si një dëshirë e popullit himariot në shtatë fshatrat e bregut. Në vitin 1915, ai bëhet deputet në parlamentin e Greqisë, i zgjedhur nga prefektura e Gjirokastrës. U largua nga Himara, kur në qytet hynë forcat italiane dhe u vendos në Athinë. Deri sa vdiq nuk pushoi veprimtarinë e tij në dëm të Shqipërisë për pavarësinë e Himarës dhe bashkimin e saj me Greqinë. Me rehabilitimin e figurës së Spiro Spiromilos, ekstremistët grek rehabilitoi njëkohësisht tradhtin, veprën dhe pikpamjet e tij. Dy janë tezat e rrezikshme të fshehta tyre, por jo aq sa të mos kuptohen.
E para është që himara ka qenë krahin, jo greke si kanë thënë parë. E pavarur dhe është qeverisur për herë me ligjet e veta, qysh para pushtimit turk. Dhe e dyta, si e tilla ajo është e lirë të vendosë nëse do të qëndrojë e pavarur, të vetë qeveriset, apo do të bashkohet vullnetarisht me Grekin, si që është dëshire ekstremistëve grek. A do të lejoj bashkia Himarës dhe qeveria shqiptare, bajtje në simpoziumit dhe ngritje në bustit të kësaj figuret shëmtuar anti-shqiptare në Himarë, do me thëmë të Spiromilos. Me ato që kemi parë deri tani, me bollokun e ngritjes së varrezave të ushtarëve grek në jug dhe lëshimet tjera gjoja të vogla, çdo gjë mund të ndodhë. Natyrisht do të ishte i veprimi rënd në dëm të çështjes kombëtare, që cënon marrëdhëniet midis popujve dhe është në kundërshtim me kartën e OGB-s mbi drejtat e kombeve. Do sjellë në vendin tuaj disa vargje të një këngë himariote, ngritur në vitin 1913. Në të vërtetë është një vajtim i sotire boçit nga piluri, për burrin dhe djalin e saj të vrarë nga vullnetarët e Spiro Spiromilos. Dëgjojeni, Spiromilo mosarç kur, erdhe me ditre qetur, erdhe si ai me ur, më vrave të zinë burë, të zinë burë, të zinë djalë, a u djekç në zjarë gjallë, gjdrekin e pruri rufjan, qënin e bushtrës putan, a i qëshiti vatan. Kështu shkruan autori Gzim Zilja në publikimin cilit ju referova. Gjithsesi, janë të shumë të autorët që janë marrë me të vërtetat historike të Himarës gjatë shekujve. Me shtyre do përmendja Kristofrashin dhe Pëllum Gjofin, dërsa Pascal Milo ka heshtur si gurvari, sepse Spiro Milo është gjyshi i tij, i cili nën parull në njohur greko-kriminale o vdekje o Helenas, kreu masakra shnjërzore mbi popullsinë civile në Shqipërinë e Jugut. Ky antishqiptar lindi në Himarë në vitin 1864, në familjen Milaj, një familje e cila përfaqëson dhe rrymën filohelenike apo grekomane, si që njihej dhe i shërbeu Greqis si andar qenërini dhe mëtej si ushtara. Himara është harruar thuaj se nga gjitha qeverite deri tanishme, dërsa pas vitit 1991 ka mbetur në mëshirë të pensioneve greke, ndërkaq gjuha shqipe duket se po i humbet kësaj treve. Mirë po t'jesh minoritet etnik, ku shqiparës që duhet jesh në kufi me shtetin cilit i përket. Në këtë rast Greqin, Dropulli është minoritet, por jo Himara. Emri Himara është një nga emrat më të vjetër që kanë vend banimet shqiptare, që shka antikiteti e derin kote të sotshme dhe nuk besoj se do të mund të gjende i rënja emri. Kimera, që gjendet shumë në dokumentet e hershme, është një qënje mitologike dhe mund të jetë një prejardhje emri të Himarës, por ka spjegime ndryshme, si për shembull për palasën. Kjo thuhet se ka prejardhje nga latinishtja, palacio, palat, apo drimadhen, si që quhet dërmiu. Problemi është i popullsisë së Himarës, e cila bën pjesë në atë quhet kaunia dikurshme dhe që autor si Herodoti i quajnë popuj jo grek, barbar i lirë. Ja pra, kjo është Himara dhe historie tradhtarit Spiromilo. Faleminderit.